Mishocica Devol, një yll i pashuar, marrë me shkurtime nga libri Devol Albania, nga Luan Kalana. Vishocicës, sa herë që ik prej te e larg, ti bëhesh herë, më ndjek nga pas, dhe fladi yt më përkëdhel, kudo që shkoj, kudo që shkel. Nga poeti Skënder Rusi. Vishocica, qytez, fshat, në vitet 1980 arrin kulmin e arritjeve artistike kulturore. Me shkollën Shqipe, ndër të parat në Devol e Korçë me shkollë të mesme bujësore, palat kulture, kinema, bibliotek, muzeum, grup teatri amator, ansambël muzikor, koral, artist, aktor të teatrit kombëtar, Elida Topçiu Janushi, këngëtarja popullore Ana Goçe. Kompozitor, dirigjent Ylber Lame në Lushnje dhe Alejdin Topçiu në Gramsh, instrumentist të shumë të muzikor, poeti liri korçar Skënder Rusi, poeti Pëllum Pasholli, shkrimtari Eris Rusi, gazetarja Blerina Goçe, historiani Oliver Topçiu. Fush sportive dhe ekip futbolli me breza futbolistësh pambarim, me Trifon Bejlerin veteran, fshat Arsim Dashës me një numër të madh intelektualësh në Shqipëri në përbot mësues dhe profesor, agronom, veteriner, zootehnik, ekonomist, inxhinier, ushtarake të tjerë. Klinik mjekësore dentare dhe maternitet, doktori i parë, Vexhi Subashi, dritan Hysi Zalo Topçiu, Agim Voçi. Kopësht parashkollor, qerë dhe fëmijësh me ushqim, kam ditor në verë, mens, klub restorant, dyqan artikujsh industrial dhe dyqan ushqimor, central elektriki pari në Devol, fabrik mjeli zdrukhtari, stacion mekanik bujësor, me ujësillës brenda në shtëpi, artizanate, roba qepsi speciale, këpucari, gomisteri. Në juglindje të Devolit rreth 300 shtëpi me origjinë myslimane, ndikur me kisha, më pas me xhami të rënuara, me emigrantë emërgjimtar të shumtë, ekonomik, politik, refugjat në Europë, Amerikë, Australi. Sa herë që ik prej teje larg, ti bëhesh herë, më ndjek nga pas, dhe fladi yt më përkëdhel, kudo që shkoj, kudo që shkel.